Përshëndetje sërish miqtë mi të dashur, ja ku jemi rikthyer sërish bashkë në studio. Faleminderit që jeni pjesë e jona. Një falënderim i posaçëm shkon për sponsorin ton Golden Eagle Erotic. E tani se çka është e vërtet e çka nuk është e vërtet për estradën ton, e kuptojmë nga rubrika jone përjafshme. Mërgim doshaj në kampanjën e bukës në Amerikë. Ky lajm është plotësisht i vërtetë. Supermodeli shqiptar në Suedi, Mërgim Doçaj, ka kaluar kufijtë e Suedisë me profesionin e tij. Ai këto ditë ka qenë angazhuar në kampanjën publicitare të një buke në Amerikë. Përveç Mërgimit, në këtë reklam do të shfaqet një aktore amerikane, një model suedez dhe një basketbollist. Jashtë karrierës, Mërgimi nuk është në lidhje dashurie. Gjyste vula ndahet pas mbi 20 vite martes. Ky lajm nuk është i vërtet. Ditë më parë, mediat e shkruara publikuan lajmin se Gjyste Vulaj u nda nga bashkëshorti i saj Sokol Vulaj. Në lajm thuaj si marteza mbi 20 vjeçare çiftit tashmë mund të konsiderohet kapitull i mbyllur, po lajmi nuk është i vërtet. Lajmi për prive e demantoi vet protagonistja kësaj historie Gjyste Vulaj. Këngëtarja për një tha se lajmi nuk përmban ndonjë dozë të vërtetësisë. Jonida Maliqi kundër komunitetit LGBT. Lajmi nuk është i vërtet. Buj bëri lajmi për një peticion pro-familjes kundër homoseksualve. Lista përbëhet nga fytyra publike, ndërto edhe Jonida Maliqi, por këngëtarja ka reaguar përmes Instagramit se ky lajm nuk është i vërtet. Më vjen keq nëse ky informacion që ka marrë dhe është aprovuar është keq kuptuar. Gjithsesi, realiteti është ky dhe vetëm ky. Firma ime nuk është hedhur askund. Kjo deklaratë e këngëtares u shoqërua me një mbishkrim Open your mind before your mouth, që në shqip do thotë hape mendjen para gojës.